drilon goshi, kumete drilon goshi, drilon goshi, drilon goshi, kunameti, ai që tu nuk pe komun e to këtu, po i shola ma qën kamerën, nuk e kom këtu, me të makrofonën kamerën, unë do të kyqit. Shekujtimi, selam aleikum. Ajde, kush ma qaj, a që ajde, bismillah. Selam aleikum, vlo. Aleikum selam Adem. A je mirë, vlo, si je? Mirë ka dashtë Allah, po ju sini. Elhamdulillah, mirë për vëllai, që të qenë shpi, prej punë në shpi, që të shame, po ju a jeni mirë, po si jeni mirë Po mirë ka dashtë Allah. vëllai. E, unë me thonë drejten Adem, Urna vëllai. që një mujt kam shok tja, po, që një dy mujt që shto jenë bo shok në Po, Facebook, se për para së të kumë njoftë. E po është që ka herë mbrëmje, ka herë edhe ka mesi ditës, po ki ka një program që shto online. Ka herë ma, po ka pak njerës ditën, si dhe mos për mbrëmje me bereqet. Mashallah që qëtash jenë të nga përcjel 75 veta. Po. Mu në gjami, rralë është për pos në ditë gjumoje, së nuk bohen 75 veta, a Good point, kupten. valla. Për që ta kanë bereqet, këto ne janë e se dim me shruzu për hajrë dhe për të mirë, inshallah. Ja. Po, valla. Po, valla, se kjo emision jam o kështu se subhanallah Allah se bash si ton e din, unë e kam qenë në tarikat 17 vite kam qenë, por si do të është u largova prej atyshit, ne kom pa se për vetë jom ka folis, po foli për kërkon unë tar, ta vlasin këtu mos të më kuptojnë keq, e kom pa se rrugë drejt, rrugën siratën mustekin, rrugën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ajo për mua është një vlerë shumë shumë e madhe, po e kisha thonë edhe tjerëve, Allahumma salli ala apo kupton, ali Muhammad. por kur i kom dëgju do njerëzit, se qysh po akuzojnë hasap të pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, u befasova, e para herë kur i kom dëgju që si, por te ta shumora me ta, po ta supon Allah kom pas se s'po muna mu marrë vesh me ta, unë kështu, ata kështu, unë kështu, ata kështu, po ta shtin supon Allah s'po kom që për mu marrë me që të vetë për qarje, fit në ka se kur du farë du bije, nuk kena prej qatushit. E kë a di ku është problemi vëlla Adem apo? Por po, dhe. Problemi është nuk është problemi me ndrru mendimin. Nuk është problemi as me ndrru mezhebin as tarikatin. Problemi është me disa njerëz që nuk kanë gjendje me pranu tjetrin. Okay. Domethënë nuk të pranojnë ai ty përpas nëse ti je në mezhebin ose tarikatin ose sektin e tij. Për çka sufite kanë një fjalë të mirë thonë në momentin që tarikati të bëhet që mi u rrejt të rikatet e tjera, ma mirë mos hynë të heqë se zdvinë kur gjo. Edhe më dhebje, në momentin që bëhet shkak që ti mi u rrejt më dhebjet e tjera, mos hynë atë më dhebje që nuk ma shumë për të bënd ty problem, e për të shkakton të lashe, e për të shtim për qamje, a i vlau para meje që ke, unë e falenderoj shumë për ato fjallët e mira dhe të buta që i tha, nuk e njo, hera por që e pava, Dhe bi kokoq. po i tha, i tha do fjalë çast mira sa që ato janë me Kur'an çka foli. Kur meselet çere nuk jam kundër e aty në njerëzve që dalin pej një mëdhevi, një mëdhep tjetër, edhe bëhen më ekstrem se sa që janë kanë. Çka përfiton ti me ato? Po del pini ekstremizmi, po hyn një ekstremizëm tjetër, edhe më të keq. Çka kuj na pi shërben? Çka Zoti nuk e dhan për çamjen. Muhamedi alayhi salatu sallam nuk e dhan për çamjen. Mirë. Kur jemi këtu te puna sahabëve, okay, ti moje mendimin tën. Unë e kam mendimin tëm edhe po ecim. Sahabët kanë shku tash, ajo është një gjenerat që ka kalu. Normal, Kurani urdhon që na më u bë me të mirin, më kon krah devotshmit, më kon krah sinqertit. Edhe
Edhe me Kur'an është, jo çdo kush i ka jetuar në kohë pejgamberit alayhis salam ka me leç. Edhe ata janë kon njerëz, edhe ata ka pas pytyne që kanë pas gabimet e tyne, ka pas ndoshta pytyne që kanë pirë raki, ka pas pytyne që kanë bërë gjunat në dha. Mirë për sahabët e pejgamberit alayhis salam, ata që janë eduku, familja e tij, shokët e tij të ngushtë, masanej shokë të shokëve kështu me radhë, ata janë njerëz që nuk preken, edhe ai që i prek ata me padituni, ai ka hyrë gjuna. Tashti, unë e pata, sot të spudine se keni nëjë pyti ose nëjë sugjerim, po në e thjesht dasha me dhe një këshil tjetër krejt, po masi që hynë një tema, që ty ti mund është me mund redhith pak, nëse ki me vetë nëjë pyti, nëjë sen sa për fillim me ma qelë gojen, Po, në ndryshën, tashti, gojnë, gojnë, unë e tjeri prej herë në këtu. Hajde, bismillah. Bismillah, vlo. A në takon neve? A në takon neve përmi akuzu hasap të pengamirit? Po, çka kupton me fjalën sahabi? Ashab, çka do të thonë fjalën sahabi? Do të thonë Ebu Bekrin, Osmanin, Omerin radhe anhu, ose Aishën radhe anha, se thot aty ajeti i Kuranit, se thot gratë e pejgamberit që nanat e besimtarëve. A kena na drejt për mi akuzu atë person? Ose atë person? Ta persona si ti për mene, unë kur njetë nuk i kom akuzu njetë, kur njetë, kur njetë. Nuk i kom akuzu, as nuk i kom sha, as nuk i kom fi, kur njët. Edhe në gjitha herë kur e përmeni Ebu Bekrin, tham radiallahu anhu, Omerin radiallahu anhu, Hazreti Osmanin radiallahu anhu, Aishen, Hafsen, edhe gratë të tjera të pejgamberit e sëmë, ato e nanat besimtara, që ashtu qysh ka thonë Kurani. Po na nuk du të me përzi kashtën me sanë, as me përzi milin me krypë, du të mi do me selet. Unë nuk jam për aty në shijave rafidi, për shamull që folin keq për këta sahab, pa mor parasysh, ne përmendim temin kur kush nuk është i shejt jashtë Muhamedi alayhis salam. Kur kush nuk është i shejt jashtë Kur'ani, libri i Zotit fesnik. Libri i Kur'anit është i shejt, është i paprekshëm. Por neve besimtarëve, masi që e kemi besuar Kur'anin, është libri i shejt. Muhamedi alayhis salatu wassalam është i shejt. Sahabët e pejgamberit alayhis salam janë njerëz. Janë të gabushëm. Edhe na i njohim ata përmes Kur'anit. Do të thonë, qëronë asnjë sahabi nuk e kom pas as djalë tezës, as djalë dajës, as babë, as miq, as vëlla, as tezak. Unë nuk asnjëri prej tyre nuk sikum pa kurrë, as s'kam me asnjëri prej tyre lidhje farefisnore, as nuk e kam njëri prej tyre në mes, nuk ma ka marr pasunin, nuk ma ka marr tokën. Sahabët janë njerëz për neve një histori kanë jetuar dhe na i njohim ata që ashtu që shënje historia, që ashtu që shënje Kurani. Ta shti për shambull Kurani, ajete që kanë ardhë në Kurani që i lavdojnë sahab, për shambull 5 ajete kryesore që kanë ardhë që i lavdojnë muhajgjert edhe nësartë, dhe na i lavdojnë. Po mirë, po jenë edhe 50 ajete tjera për shambull që disa njerë që kanë jetu në kohën e pejgamberit, alisam, zoti për shambull ka folë për ta për shembull, tash ti s'mund është ti me mohu, janë edhe 50 ajete tjera, tash ti Kurani duhet me bëzu komplet, jo vetëm mor 2 ajete mi harru 50 tjera. Tash tu 50 ajete të tjera për shembull që kanë folë për disa sahabë, për shembull që kanë bënë ai gjuna ose që nuk e kanë iguar pejgamberin alayhis salam, për shembull ose që e kanë kundërshtuar ka herë urdhën e Zotit, na e folim çashtu drejtën, çashtu që ka thënë Allahu. Tash momentin që unë e përflas ose flas kundrejt një personi që Kurani e ka cek me sifat, nëse e flas me ajet kuranor dhe kam argument ajetin kuranor, flas për një person çashtu qysh ka thënë Allahu, as nuk shtoj as nuk pakoj, unë nuk do të thonë kum shoh sahabin, për ndryshe Allahu i paska shoh pra. Edhe nuk do të më ruaj atë rrugën mesatar, as me kon ekstrem piksoj anë as pi anë tjetër. Po ta jap një shembull konkret se nuk është mirë të na herë në përgjithësimin me fol. Është ajeti në surën për shembull është një ajet në surën Hujurat. Ajeti numër 6. Munën me pa vllaznia aty që janë ose ata që na nigojnë masanej. Allahu thot në Kur'an në ajetin 6 në surën Hujurat. Wa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Fat nëse një fasik ju bjen një lajm trajshëm o ju besimtar, nëse një fasik ju bjen një lajmë të rajshëm, ju shqyrtojni atë lajmë, mëse mërë një kuturo, mëse mërë një pavshal, sepse ka mundësi me qatë lajmë,
an të si bu kaumën bi gjehele, dhe më thonë me sulmu, me akuzu një popull me ignorancë. Po të spihu ala me fahimin, dhe masa në i mira pishmanit që ju, dhe më thonë, e keni akuzu një popull për shkak një lajmi të rejshën. Dhe më thonë, mësu mashtrani mas një fasiku që ja vjen një lajmë, të rejshëm, e ju me këtë lajmë, dhe më thonë, me akuzu një popull, ose një fis, ose një tashti. Që këtë fasiku, zoti, bequn një njeri, në kuën e pejgamberit, të nësë në më fasi. Ulid ibn Ukbe, është një njeri, vllavi i Usmanit Pinanës, e ka pas emnin Ulid ibn Ukbe. Është kjo kënë sahabi mirë, po kënë sahabi gjunahqar. Zoti e ka qujtë fasik në Kur'an. Pse? Se ka rajtë kuën e pejgamberit, të nësë në pejgamberi ka qujtë një fjes, ka thonë shka mërja zëqatin, në gjysë rrugë ju ka te ka të jerifit, adin ka do kërruga gatë, e ka kapë nëzehetit e shketinës dhe u këthi, ka thonë, ja, Rasulullah, ata kishin bo kufër, valla, ka rajtë. Edhe pejgamberi a.s. po mëndon që ja i fisi, ka lidh marrëveshje paqe me ta, edhe ata e në besimtar, edhe ashtu të mos e kanë tradhtue beslidhjen, edhe Arab më bo me thyë marrëveshjen beslidhjen, të kanë nëra natën të fjetë, të kanë bo kohëre me familje, me fëmijë dhe, Arab mo, për një deve në kanë gjeni me ta e flamen, bedevit, edhe, po zbret shpallja, pejgamberi sa më përgatitur ushtrim i Irak të fisit, ata fisi musliman, realisht edhe nuk e kanë thënë marrveshën edhe po presin në dërgumin e dërgumit Zotit që marr me Morzeshatin. Ky erifi që pejgamberi e ka thosur si më thon targam bledhës, në gjys rrugë, po kthehet edhe po i thot pejgamberit, ja Rasulullah ata kanë bë kufër. Parran, po vjen një lajm trashëm, domthon Allahu kët velidin e ka thosur fasik. Mirë, Allahu po e qun këtë velidin fasik, këtë velidin nuk është të ndupi këti gjënohit, plus ka vazhduan gjënohet tjera, dhe ka pira ki në kohët pejgamberit, në kohët Talijut, edhe në kohët Osmanit, edhe bile bile e kanë zovdekja edhe fërte keqe. Ta shti përshamu lëse unë i thëmë këti sahabi e fasik, nuk do më thonë që i kumë shah sahab të ndershëm, nuk do më thonë që i kumë shah sahab të sinqerë, muhajgjertë, Ensar, sahab të mirë, pejgamberi a.s., sahab të devatëshëm, sahab që i në falë natën e kanë gjinu ditën, që i kanë luftu për në të mirë të islamit, e kundra i zulumit dhe armikut, sahab që i kanë dasht Kur'anin, sahab që i kanë dasht pejgamberin, që i kanë nejtë krah, ata ai që i shana, ai është ka hinë gjuna. Mos ka bu kufër ketë. Zotin arrujt në misha sahab të shok të pejgamberit, ata njerëzit matë mirë që i kanë hitu në kuhën e pejgamberit nuk. Nuk bëhat hesapin i muslimonit, që e din historinë dhe mërvesh diçka erë për historinë sahabëve. Për që ata nuk du të mi përzi, nëse unë e flasë kesh për një njeri që Kurani ka folë, e kjo ajet ka zbrit për velidin me kejtë konsenzus djetarëve dhe tefsirit, me konsenzus tefsirologave. Që kjo ajet, ajeti 6 në surën Hujurat, ka zbrit për velid ibn Ukme, Ukben me konsenzusin e krejt tefsirologave, krejt tefsirologat, nëse lezën edhe tefsirin e ibn Kathirit, nëse lezën edhe Kur'anin me komentim në gjuhën Shqipe, për këthimi Sherif Ahmetit, aty poshtë kime po që kjo ajeti 6 i surës Ali Imran ka zbrit për velidim në ukben. Mirë, nëse one për shambull e thëmë vërtetën dhe hakun edhe thëmë që kjo velidi për me okon fasik njeri dyftish, njeri për shambull, nuk për thëmë dyftish, për okon fasik gjunahshar i madhë. Në nuk këmë botë të këfiras, nuk për thëmë okon kafir, për thëmë okon fasik që ashtu që ka thonë Allah. Nuk do më thonë që i këmë shasë hapë të mirë. Për që ta, mu ma kanë morë shumë lasni i nati pse unë këmë folë për velidin, ose një 2-3 vetë tjerë që i më konë për shamë njës poshtër, unë këmë dashtë me kalzut vërtetën hakin që të mesele, sa hapë, muhajgjert, ensart, ata që kanë i tu në kone për kamerit, shumica për ty një konë njërës të mirë dhe ndërshëm dhe dëvëqëm. Mirë po, ju zdo kush për ty në që ka i tu në kone ty në është konë për shamë i lullist me kajle lule, për ty në ka pas njërës që kanë bëtë gjënaje, bile, bile, ka pas edhe fasika, ka që. Në ka shkurë për se meselja të gata është këmësore, libra, a. Bo më halla vlo, një pyqje kështu personalisht është, a e ku e ki kryti medresen apo studimet? Une medresen e mes me Alaudin e kum kry në Prishtin, në vitin 2007, 2006-2007, masane kam shku në Siri dhe kam kry një shkollë të nalë, ma hatë të hili, kam thonë, në vitin e tretë. Pastaj kom shku në Medinë e Munawore edhe 6 vjet tjera kom kry fakultetin bashkë me shoqja atje dhe atje më kanë lindë dy fëmija
në Ihoni dhe Muhamedi. Masi që kom kry fakultetin, mas 6 vjetve, kom shku në Jordani dhe 4 vjet tjera dhe kom magjistrua, dhe më honë, në Jordan, në Amant Jordanis, kom magjistru. Tash, jom doktoratur në Kosovë. Ju mundu me ditë diçka, shumë njeri ka magistraturë, doktoraturë, së është të thonë me pas diplomë, e thonë është me pas ditunime, ka një sinqertë, dhe me punu për hirtë Allahot, me punu me ka një drejtë. Allahot në roftë, unë kom shumë, shumë pytje kom, apo kupton, po sot në është temelirë, kush gjo i pregadit unë që jam, por na inshallah do të njëm privat, edhe do të bisedojmë pak, atër shi ka rreth i vikendit, shtunë në dilën se kena ma shumë përshim, edhe gjemati na bëhet edhe ma shumë qërë su përnë edhe 120 vetë jom bëhet ashtë, apo kupton, por tash të qysh është hajë, na do të bisedojmë inshallah privat, edhe do të këshyrim, adin, ma shumë inshallah na vjen musafirë edhe na kyqir pak si ma shpesh, edhe timojmë... Po nuk di, kam kohë, unë sot po ata po ne bëjmë një tërlim ne për fat më thon për herë e gjeta pa kohë po ata çe thjesht me më ndërlidh me një temë të shkurt që e kam pasur edhe hyrbe gjithmonë e kalume po tash s'po di edhe vonu bo në ashta do më enkuadru ti ndaj kon tjetër jo do qofse qofse dia vazhdon unë ty jam ke për gjithme diçka jo ndihi me sahab unë s'po di pse po mshtim këto mesele këto felluta kur nuk po ata as qëllimin me fol. Po nëse po më hallo kur ti mundesh për me vazhdu, na do të vetëm për ty kush ka problemin e kohë. Ani. Në hytmën e kaluame ku mohet një temë në lidhje me katër idhujt edhe idollat që shumica e njerëzve i adhurojnë. E që realisht nuk i dosh me i adhuru. Njërë mas pari, kjo idhujtaria ose poligamia nuk është diqë me adhuruë bustat pej materjes, nuk është diqë me ira në sesh dhe gurit edhe dronit, mirë po idhujtaria mundet me kone dhe idhujtari pak ma ideologike, pak ma filozofike. Qysh mundet njëri me adhuru dikant tjetër jashtë ta gurit edhe dronit, që? Kjo është edhe me Kur'an. Njërë mas pori na akema tjen një jetë Kur'anur që thëtë Zotin Kur'an, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Ata krishterët edhe jahudit i kanë marrë prisat e tyre fetar, i kanë konsideru zota edhe i kanë adhuru bashkë me Allahun. A kuptova ajetin? Mirë. Një sahabi i pejgamberit alayhis salam ka qenë krishter e është bërë musliman. Kur ka zbrit ky ajet kuranor ju ka doki pa kuptushëm, edhe ka shku të pejgamberi a.s. i ka thonë, ja Rasulullah, po të pona nuk i kam adhurua priftat edhe popat e tonë, nuk i kam adhurua në ata. Thët pejgamberi a.s. kur ja o kanë bo halalin haram, a i kini dëgju, edhe kur e kanë bo haramin halal, a i kini nështru, thët po valla. Thët që kjo o kanë i badet, ju ja o kini bo atyne. Mirë, cilë të jenë këta katër idhuj që shumica njerëzve, sidomos sot, sidomos arabët dhe shqiptarët, i adhurojnë. Se ju atje në Evropë nuk keni shumë problem me këta idhuj sa kemë na shqiptarët në trojet tona edhe arabët, se une që të dy popi i një më mirë, shqiptarë jenë vetë e në Arabi jenë konë. E në tri shtetë jenë konë në Arabi. Idhulli i parë që shumica njerëzve adhurojnë është idhulli i familjës edhe i fisit. Kur t'i vjen shumë pejni edhe kur t'eshen argumentin, eshen të vërtetën, eshen rrugën e drejtë, që qiknej du t'mira, dhe t'jo vëllat thëtë se familje jem, ose fis jem, që shto kanë bo. Momentin kur familje jote edhe fisi jetë t'largojnë pej udhës drejtë, ti realisht jetu adhuru familjen edhe fisin. Edhe kema jetë kur anor, që kur arabve, ju zbriti kur anë, ju tha omor arabë, këqyrën e qka për ju thëtë Korani dhe këqyrën e pak Muhammedin Alisam qka për ju thret, dhe ju thë ata, na mjaftën neve aja qka na i gjetën prinderit ton, babgjyshët ton, babalarët ton, etërit ton, stërgjyshërit ton, neve na mjaftën aja qka i gjetëm dhe mund qka prinderit ton.
as nuk janë lodh me këqyr çka po thot Kurani. Më automatikisht e kanë kundërshtu të vërtetën, do thonë valla mu që shtu më ka mësu familja ose fisi që shtu e ku mësu në. Ose që shtu po thot baba valla tash du të me thonë në. Ose për shambull, adi që shosh kje, për shambull, je i drejt, bënu e sinqert, jo thot se baba e më konë shpion du të me thonë adhone. Po mirë nëse baba në ki pas shpion, nëse ki pas burt kes, nuk du me thonë tash ti me pasua. Baba pasohet kur e ka rrugën e drejt, kur e ka me vend, kur e ka mirë. Fisi pasohet kur është në rrugë drejt. Momenti që fisi, baba ose familja e ka një adet keq, ose një fet keq, ose një doktrin të keq, ose kanë rani një prej një sekti për shambull të keq, ti du të me lodh me të tua, me gjithë rrugën e drejt dhe me pasu të vërtetën e ju ato që ka të fisi. Mon idhulli i parë që shumica njerëz e adhurojnë është idhulli i familjes dhe i fisit. Jo. Idhulli i dytë, idhulli i shpellës, që shtu e kanë qujtë disa djetarë. Që të më thonë kjo? Se cili njeri e ka atë farë birën e vetë, atë farë shpelën e vetë, atë farë qyken e vetë. Pe i fminis na, Adem, jem rritë në disa zakone, në disa tradita, në disa një farë personaliteti, që shtu një farë karakterit, për shambull, dikush për njevo rritë, të tonë jo, që shtu në kam qyken, në smuna me një kukur ka, nëse smuj me një guho, për shambull, tjetërën, nëse jom që shtë vetë menje në modhe, kom ose, ku djenë pytje e vërtet, a thët jo, që ka jemi në ryshe, thët, gabim, ka dalë. Vërteta është mbi gjitha, Allah është hak, e dëndë vërtetën, edhe nëse na punojmë vërtetën, për të vërtetën, edhe mundohemi me gjithë vërtetën, jemi në rrugë drejtë. Momentin që na vjenë vërteta për para, edhe na e njëgojmë qyken tonë, shpillën tonë, birën tonë, nuk e pranojmë vërtetën, atëre, kjo është një idhull në vete që Kurani e ka kundërshtu. Tre, idhulli i sheshit. Idhulli i... U nalë dishka. Subhanallah. Unal, ishalla, ma shën apet ka merin, ju kesha lut për hir të laut, leni komentet, leni që ta thane një herna, edhe ta në dëgjojmë që të hoqën e lau e në roft, edhe ju përshëndes me selam, unë alejkum, rahmetullahi dhe berekatuhu, ju përshëndes për hir të laut, leni një herna, ta në dëgjojmë vlonë tu, Allah e në roft, se ka marrë kohë. Patëm dëshirë me për mu kry qapet këto, patëm dëshirë kjo vlap, i shala ma dregon kamerën edhe njëherë na, edhe ta kryqim qëtë vla edhe njëherë na. Përpresim qëtë vla në këto. Ishallah na vjen apet. Qysh po shoh mos po doni apet bloka për me shkep, unë s'po kam në men asnjë blok për me jep, nuk ka më rëndësi për me jep unë. Ajde bismillah. Selam aleikum, do. Aleikum, selam, se mund dalë telefoni, zisë, ka dojtë për para. Vazhdo, do, se ku mete. Nuk pes gati shumë, kesh të sharu idhullin e tretë, që shumë për njerëzve mashtruan edhe e adhorojnë. Momentin kur një mendim, ose një doktrinë, ose një ideologi, ka ma shumë rëndësit e ti dhe ma shumë peshtet e ti sësa e vërteta haku edhe rruga e drejt edhe Allahu, atër ti e borab e adhuran qëtë idhull. Automatikisht që këtë idhull të ka botë ty një farforme idol.
Çta idola neve po na do na nxjerrin problem të lashe, duhet më thyj çta idollat e me dal e mu liru pe qëtë një idolan pre me pa të vërtetën ma mirë. Idoli tretë, thash që është idoli i sheshit edhe i teatrit, i reklamës edhe i rrugës. A ki pa, kujna shpesh herë ka ndodhë dhe Adem, i thunë dikujna, more, qka për ta mërmenjet për qëtë vërtet, për qëtë argument, për qëtë fakt, për qëtë dëshmi. Me pasu, dhe t'jo thët se apeshe, shumica po thojnë që shtu. Kërejt po thojnë ryshe vishë të pikun është të ja, jenë men, po t'i e budal, ku ka mundësi tonë me pas gabime ti mirë. Dhe më nuk e këshyra i argumentin si argument, po e këshyra shumicën, e këshyra kalablakun, e këshyra dhe më honë qka po thët rruga, qka po thët sheshe, qka po thët reklama, qysh po ta reklamojnë, qysh po ta bojnë ambalaj tjerë, ti nuk e këshyra vetë me logikën tonë, me menin tonë, rrugën e drejtë, po bazohesh në fjallë të halkut, që kjo është fjallë e halkut, është idhull, që shumica njerëzve e adhurojnë, e nuk i e logjikojnë me met e ty në të vërtetën e nuk e lypin rrugën e drejtë. Edhe idhulli i katërt që mos më vanu shumë, është idhulli i teatrit, idhulli i filozofisë tonë që ti ke mësu dallash, ose idhulli i sektit tonë ose idhulli i dogmës tonë që ti ke marrë vesh dallash pe i fillimit. A ke pa shumë herë ndodhna ke mësuar shumë sa në dallash e unë ka pjekë çështu, edhe na kanë lujt rolin që shtu, është lujt teatri që shtu, e ke mësu si filozofin, është edhe në shkollë, edhe në fakultet, dikush ka mësu, diçka, edhe ta shti me natë që ajo, që shtu është edhe topi se lunë, jo, së është e vërtit, ka mësi e vërtit, është në ryshe. Për që ta, si përfundim kësaj, unë kisha me thonë, që rruga drejt është, unë shumë sekte këmë ndru, shumë mëdhebe këmë provu, në fund fundit jë marë një përfundim që e vërteta është me Allahun. E vërteta është rruga e drejtë është me kanë i sinqert, mu mundu me gjithë vërtetën, qërë e vërtetën absolute veç Zotë e din, njerëzit mundohen, Zotë i neve në adën që sinceritetin me papi i neve, edhe mundin, mu mundu edhe me kanë të sinqert, nëse na munduhem edhe jem të sinqert, jem më shirë të Zotit, jem rrugë drejtë, me kërku të vërtetën, e qysh me kërku me një tjetëri, me pas sabër me dëgju tjetëri. Ska problem që ti e mëzheb tjetër, ose në doktrin tjetër, ose në tarikat tjetër. Qka po thunë ti? Cili është argumenti, që kjo është argumenti jam? Hajde ti këshyrim, cili është ma mirë, te pasojmë vërtetën. Me kërku të vërtetën. Me dëgju, me kanë gjeni me dëgju tjetërin. Shqiptarët nuk janë gjeni me të njëgua. E kipaj, anglezës e amerikanës e... A Gjermani, kur ti falë shtit, një gënë, ka respekt, ka edukat, ka moral, një gënë që ka pithun, pret pithet, që ka po thatë mërë që këtë në liherë, të një gënë ashtë ta e ka ma mirë, se vëna? Me një gu tjetër, me kërku të vërtetë, me kërku informacionin, lajmin e sakt. Dy, ku të gjojmë, lajmin e sakt me pranu, nëse na bindin, me që kjo rruga drejtë, me pranu, mos me bo kufër, kufër jashtë mohimit vërtetës, që shumë shpeshu në përsëritin në postimet e mija. Kufër në Kur'an është me muhu të vërtetën, masi që e ki po, edhe i bindë që kjo është rruga drejtë. Ja që jetë valab, jargonin e mblën, ja që jetë në vlakin për mi, për e nati zdu valab, ose përshka këtë interesit të setë parës, ose të gjematit, valab unë nuk du, se tash në mikun gjematin me pasu në rrugën e drejtë. Që tash ti jetë të adhuru gjematin, jetë të adhuru parën, jetë të adhuru postin, jetë të adhuru e nuk jetë të adhuru të vërtetën. Po ma halas tu. Edhe tre, e kërkove të vërtetën, e kërkove të vërtetën, e gjetë të vërtetën, me punu pun të mira, mjë largu zulumit, që kjo është islami, që kjo rruga drejtë, bo ma një halas e zgata, nëse ka dikush diçka, mirë nëse s'ka, une muaj mund dërpre, që shdu shtet, ti e këtu shefi, ja dhe me në odheqën e me katë, përfondaj, Allah i shkët dhe për dëgjimin. Vetëm dorëta që tu diçka, Për me të vetë lo, bëma halal të gjithë thuj përshëndet me selam aleikum të gjithëve, a kishë mujt t'i neve me në tregue se shka është ma e vërteta. Është. Jo, halal se kreva. Do më thonë, a është synë e lgjema është e vërtet? A është rrugën e shijave e vërtet? Rruga e tarikatit e vërtet? Edhe këta sekte tje se që shtiren. Shka është ma e sakt, se na gjemati për me njekë. Adem, unë e thash, që 15 vjetë mirë dhe me këtu sene edhe me shkollë, kom su të në mëzhebet, kom lezu e librat të të në
Ta në shkolla. Nuk ka mëzheb që s'kom lezua, në të mëzheb mas pak të 3 libra. Se më kanë interesua, se zakonisht ta në mëzhebet nuk ka mëzheb që nuk fletë zi e tërë për mëzhebin tjetër. Nuk ka. Nuk ka mëzheb tjetër që në mëzhebin tjetër nuk e shpalë qafer. Nuk ka. Vish lodhësh. Bile, bile. Jo vitë sunit, e shia sunit, po edhe vetë mrena sunive, edhe vetë mrena shiave, në mëhon sekti sektin, mëdhebi mëdhebin, tarikati tarikatin e bënd të këfir. Bile bile ka pas edhe lufta që në bënë dhe mes mëdhebë, edhe mes mëdhebë u sunite, sa që i kanë shkatru edhe shtete dhe kanë ju në mytë me qindra mija njerës gjatë historisë zezë në periudhën e mesjetës. Normal, na i respektojmë ta në mëdhebet. Mirë, po du të me ditë një sena, vlo Adem, Zoti, as nuk është sënit, as nuk është shia. Zoti është rahmeten lil alemin, Rabbul alemin. Mëshira ti është ka përfshirë çdo këtë alemin, jo veç muslimanët. Edhe te Zoti nuk shkohet me kartë, ose me të partisë, po shkohet me punë të mira. Për që ta Zotin Kur'an, kur e ka zënë rrugën e drejtë, nuk thot rrugë drejtë, janë as shijat, as sunit, as motezilit, as esharit, as ibadit, as zejdit, as ismailit, as gjehmit, as khawarizht, as murgjiat, as selefit, as selefit e politikës, as selefit e shkencës, as selefit e gjihadit. Se dhe këta ndohen në grupe. E po thot, Zoti flet barime, Zoti flet në vijat trasha. Kad e flehal mu'minun, kanë shpetu kush? Besimtarët. Elledhina hum fi salatihim khashi'un, ata që namazën e ty në janë në nështrum, janë për ullën. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, ata që largohen dëmohon nga fjala dhe puna e flisht edhe keqe. Nuk ka thonë të shia e shari, qëre, poshtërsia nuk njën mëzheb. Nëse cilë me dhebë të gjonë njerës të mirë, gjonë njerës këshi. Ideologia se ideologi. E to vla, Adem edhe ju tjerë që pa në dëgjoni. Nuk ka me dhebë që nuk ka gabime të rashanike. Unë e vetë, jom syni si me dhebë. Jem rritë që të me dhebë edhe i mësojmë që të me dhebë edhe libra të kemë me dhebën syni, hanefi, e shari maturidi. Mirë po, nuk ka me dhebë du të qëre. Kanë thonë fal të dalë shpirti, fal e hakon. Fale hakon që ashtu si me konë paradis gjykimit. Zotë jetë dhe të vërtetën edhe në hakon. S'pjamoj anën as njënës as tjetërës. Nuk ka më dheb që në tonë nuk ka gabimet trashanike. Nuk ka as një më dheb në botë që nuk ka gabimet në va. Këta mundet me ditë vëqë ajë që i ka të më dhebit bazë, e është lodhë një më dheb me vitet tona, me 6-7 vjetë të studiu vëqë një më dheb, deri sa i ka pa vetë me sytë vetë, edhe me nurin e vetë, edhe me aklin e vetë, edhe me inteligencën e vetë, i ka po gabimet. Nuk ka mëdhëb që nuk ka gabimet trashanike. Nuk ka mëdhëb në botë që e ka përfshi këtë hakon. Nuk ka mëdhëb në botë që e ka me aj hakon, ja ka bonona 100%. Ska. Aj që thot haku është me mu 100%, aj është rren, aj është fanatik. Aj është fanatik. Nuk ka mëdhëb në botë që e ka përfshi, e ka kufizuar. Hakun e ka shtin në gji, hakun 100%. Haku është relativ mesin e mëdhejve. Dikush e ka qëllu që të ma shumë, dikush që të tjetër ma shumë, dikush që të tjetër e ka pas një mëndi më të mirë. Masa ne e mëra në mëdhejve, disa djetarë kanë thonë që shto, disa tjerë i më nuk shto. Kurani në e mas pari dhe sëneti, pejgamberi të alisam të sjenë mëdhej i kërkuj. Kurani është fjala e Zotit. Kurani nuk është mëdhej i kërkuj. Mëdhejve janë shkolla që janë munue me kuptu Kur'anin. Shembulli i kësaj është sikur shembulli i një filmi. A ki pa një Po. film ose një dokumentar që del në televizor? Qëtë dokumentar e këqyrin për shembull 5 veta. Në fund dokumentarit, masi që të ka përfundu këtë dokumentar, se cili për ty në mundohet të spigu. Tashti, njani thëtë, valla, unë e këmë kuptu që shtu, o konë, qëllimi i këti metrajës, e qëllimi i këti dokumentari ka qenë qështu, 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 dhe njësë me shkull liber. Ky tjetër thot valla qëllimi i artista o kon çështu ndryshe pi atit parit. I treti thot vallai ai që producenti a kush e ka bë atë filmin, që e ka shkuar atë filmin që shquhet, thot jo, qëllimin e ka pas me këtë film, me dash ka dash me thon
Qita, qita, qita. Dhe më honë, qëri, njëti film Apo është, njëti 5 menime. dokumentar është, pasi cili e spigon Pes formën e menime. vetë. A, 5 menime. Qëri, ta shpito menime, dikush ka mundësi ja ka qëllu qëtu, dikush tjetër e ka qëllu qëtu, nëse ka këshirë pikë t'i kondi, ja ka qëllu qëtu. Si cili për ty në ka sevap që është mënu me gjithë vërtetën. Mirë po, qëri, ta shna nuk du të më bo, du të më bo të sinqertë. Ta shti na përdoj me i gjyku që ta 4 edhe jemi jashtë loje. Na du të më konë referat drejtë. Na du të me fol hakon, me thonë qëri. Se cili pi juve mire ka, jeni mënu me gjithë vërtetën, Allah ju është për blift, isha Allah ju shënë gjenet. Mirë po, jeni që për blim isha Allah, se cili është mënu, ka dhonë mundin e vetë me gjithë rrugën e drejtë, mirë po, ta shtë të qëre, asë një onë nuk i një vlija, jini njerës, njeri ka bënë, me dhebet janë pjell njerëzore, njeri ka qpik. Për dërisa njeri ka qpik, atëra ka njerit pa ka bushëm. Ka njerit pa gabushën. Për që ta Do më haku thonë është në se Kur'an. po Haku ma është në Kur'an. Allah duhet Haku është në fjallën e Muhammedit a.s. Me dhehebet i i cili respektojnë, i se nërojnë, është një mësojnë pyetje për këtu tyne. o hoxhi nderuar, është një pyetje vetë çfarë me lehbi do të thonë jeti. Une, në mëdhebin e fikut jam hanefi. Në akide, në çështje që kanë bënë me doktrinën e besimit, nuk ka mëdhëb, sepse në akide nuk ka taklid, nuk ka pasim të verbër. Mundona me gjithë vërtetën në analizaj të në mëdhëbet, edhe aty ku e binda që është ma mirë e pasaj. Normalisht, unë jam punëtor i bashkisë islame dhe bashkësia islame ka një kushtetut, kushtetut është akidja e sharitë e maturidite, do më përgjësin vija trasha, unë edhe kom shku liber në akide e maturidite, mirë po, nuk do më thonë tashti për shembull na që jemi maturidi du të mu me kon fanatik edhe me pasu maturidion symbillur, se vetë maturidion librin kitabut të uhid, ka thonë, librin kitabut të uhid, vetë maturidiu, reshtat e parë, këti libri, thotë, nuk ka taklid në akide. One taklidin, kom shkru dhe liber për taklid edhe në Facebookun tem, kom njës me disa, me një serit ligjerata, me full për taklidin në akide edhe ata që jenë të interesum, leti për cilin këto ligjërata dhe inshallah kanë me përfitu për tyne. Po të vjen një koment prej Vebi Kokoshi, po thot Adem vetë çfarë mendimi ka për Ibn Temin. Aty është super shoh edhe A, po. Ibn Tejmija, rahimahullah, zoti e pasë pëshiru, ata dhe gjithë djetartë e islamit, pa morë parasysh për qëfar dhe mëdhebi që i kanë qenë, kanë vdekë edhe kanë shku të Zoti me punë të tyne që i kanë bërë. Inshallah dhe neve Zoti na mëshiron dhe na mëson me bëu punë të mira, mu mundu për këtë feje, për këtë vetanë, për këtë adeje, për këtë popull. Ibn Tejmija u konë mujtehid. Mëdhebin Hanbeli, në fillim ka filluar mëdhebin Hanbeli, pastaj ka kaluar në ijtihad personal, ka pas mendime të tij personale, edhe ai ka lexuar tani mëdhebet, ka marrë edhe pikë filozofëve, ka marrë edhe mendime të sharive, ka marrë mendime maturidive, ka marrë mendime gjehnive, edhe ka formu një madhëb vetin, edhe ka pasus. Sot selefit bashkohor e kanë mjeshtër edhe prijatar, dhe më thonë edhe pasoj mendimet e ti qoft në fik, qoft në akide, për mua është mujtehid, e respektoj si mujtehid, nuk pajtoj me ta, kam drejt me kundërshtu si jam hoxhë dhe i merrna me këtu sene, me këtu mesele. Vetë Ibn Tejmija i ka kundërshtu djetar tjerë, edhe vetë hoxhëlarët e tjerë i kundërshtojnë hoxhëllarët e tjerë, përderisa hoxhëllarët kanë drejt me i akuzua dhe me i kundërshtu hoxhëllarët e sharia, maturidi, me fol keq për sufit, në shtaka i herë, e me i akuzua dhe shijat, se unë s'kam drejt me fol me argumente kundra i Ibn Tejmijes, për që ta unë e kom shkuat dhe një liber repliki, kum bot disa për i mendimeve të Ibn Tejmijes, me argumente, kur kundë se kum shra, kur kundë se kum bot të këfir, me argumente, edhe besoj që kam u botuar shpejt inshallah dhe e libër, kam gati edhe atë libër. I kam përmend një 25 mesele, të cilat e kam kundërshtuar Ibn Tejmijen me argumente. Inshallah ku del botohet e morin ata kritikët letrar, hoxhëllar, doktorat, magjistrat edhe e këshirin argumente që i kam përmendur aty, nëse kanë përgatitje intelektuale, mundë me kundërshtu librin tëmë me argumente. Edhe unë javë dije faleminderit nëse ato që i kum përmendur në një këndë vërteta. Mirë po, në që 3 vjetë i kum postuan një faqe
që e kam në internet një 10 replika për Ibn Tejmien, nuk u dole askush hala që i ka kundërshtu ato që i kam përmendur me argumente. Dashta që tu diçka, po më halal hoxhin dhe rua Allahut në rovë, ju përshëndet se dhe me selam të ikum. Amen e dhe juve. Që kjo pyqja me mërëm ka me qenë, se ti the pak pare, me këqyr një film, e këqyr 5 persona dhe gjithë cila i person në shkru në atë manimin e vetë, se shka ka po. Kështu, e ta shumë drejtë. Po një dhash një shemull. Munova me parafrua për, po, për ata opinionin, po, ata që po na shikojnë, po na dëgjojnë me një shembull konkret që e shpjegon në hevet. Po, urna, Adem. Tash po më halla këtu. Tash unë tash manimi jam po thot. Për me njek rrugën e Imam Alis, po çeka e xhenet. Për me njek rrugën e Bubekrit, po çeka e xhenet, ose Osmanit, Omerit, ose Elih Beitit, ose rrugën e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tash unë çështoj jam ka e menoj këto tash. Jo, Adem. Në xhenet çon veç rruga e Muhamedit alayhi salatu wasalam dhe ai që ka pasur rrugën e Muhamedit. Tjetër më thon kët rrufërzohen. Jo, nuk refuzohen. Mirë, po na nuk i kemë obligim i ndjek ata. Ata janë munduar me gjet rrugën e vërtetë e Muhamedit alayhi salam, dhe Abu Bekri ka pas obligim cilën rrugë me pejgamberin. Rrugën e pejgamberit alayhi salam. Omer ibn al-Khattab, çfarë cilën rrugë ka pasur obligim me akon pejgamberaja? Çu kon pejgamber. Omer ibn al-Khattabi ka qenë pasuesi i Muhamedit alayhi salam, edhe pas ka qenë pasuesi i Kur'anit. Për çka Omeri, ti, unë, çdo person, sahab, tabein, tebi tabein, këtë njerëzimi që i thonë vetit musliman, janë të obliguar me ndjek Kur'anin. Kur'ani është rruga e drejtë. Tash na si besimtarë kemi obligim me ndjek rrugën e pejgamberit alayhi salam, mirë, po çet rrugë pejgamberit alayhi salam, na duhet mu mundua me gjithë. Qysh mu mundu me gjithë, tashti mu mundu me gjithë me metoda. Njona pej metoda vashtë me i këshyrë shok të Muhammedit, njerëzit matë afer ti, që kanë thonë që to mesele? Nëse për shambull ka herë na nuk e dim një hadith, hadithet i morin pej sahabve, hadithet i morin pej tabeinve, se ata na e kanë përcjell një veqet rrugën e Muhammedit, tashti na i këshyrim që to rrugë, që to hadithet, edhe çdo mendimet e tyne edhe mundohem me gjet rrugën që llaqon rruga e pejgamberit alayhis salam, s'ka dyshim. S'ka dyshim që familja e Muhamedit alayhis salam, ngryje me Imam Aliun alayhis salam, janë kanë njerëzit më të dishëm, më të mirë që kanë jetuar fytyrë tokës pe shokët e Muhamedit alayhis salam. Edhe nëse Imam Aliu nuk e ka ditë rrugën e pejgamberit alayhis salam, atë kush ka me ditë më pas tina? S'ka dyshim që për shembull Imam Aliu, Abdullah ibn Mas'udi, Ebu Bekri, këtë këta sahab, Ebu Dherri, Mikdadi, Amar ibn Jasiri, shumë për sahabët për pejgamberit alayhis salam, këta janë kanë njerëzit më të sinqertë që janë munduar me përpikmëri me ndjek rrugën e Muhamedit alayhis salam. Tash nëse i mësojmë fjalët e tyre dhe i praktikojmë fjalët e tyre, nuk është keq mirë, po Zoti na ruaj, për shembull nëse pejgamberi ka thonë çështo, Ebu Bekri ka thonë ryshe që nuk inshallah nuk ndodh, unë nuk kam gjetë ashtu, po për shembull ra fjala, po zon, për shembull pejgamberi sa më ka thonë çështu, Abu Bekri ka thonë ndryshe, unë jam i obliguar me pasu pejgamberin në sam, jo Abu Bekri. Pa më parasysh se Abu Bekri është sidik edhe radiallahu anhu wardahu, mirë po unë jam i obliguar pi Kur'anit me pasu pejgamberin, jo Abu Bekri për shemb. Këtu, po menoj të ashune, ti hoqë bëma halal bëma, Elih Bejti, unë se sa e di, edhe shumica këtu, kurse pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam i kalon dy sene. Librin e Allahut, Kur'an Kerimin dhe sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Partia tjetër thot Kur'anin dhe Ehli Beytin. Shka kështu është sakt. Nëse e ki për qëllim cili është hadith i sakt, hadithi që përmenet në Bukhari dhe Muslim, tekstualisht është kështu. Tarektu fikum emarejni, len të dillu in të mesektum bihima, kitab Allah wa itratu ehli bejti. Ju kam lan mas meje dy sene, nëse kapni për to, nuk kini me devijua. Libri Allahot, kap në fort për ta, mos lëshani sa është litari Allahot, edhe ehli bejtin tim. Mos harroni ehli bejtin tim, ma në men amanetin tem që ja këmë dhonë për ehli bejtin tim, ju ka thonë sahabët tri herë.
Hadithi është shështu, tekstualisht shështu është hadithin Buhari dhe Muslim. Transmetimi që thotë të rektu fikum emrejni, ilen të dillu in të mesek të mbihime kitab Allah vë sunet Rasulillah, ja kom lonë mas me dy sene nëse kap në për to Kuranin dhe sunetin, që ky hadith me qëtë transmitim, me qëtë fjal nuk ekziston i sakt në librat e hadithit. Shka tash unë mundua me gjetë me transmitim. E sakt është hadithi si hadith, fjala e pejgamberit aslam, unë të kalzoha, hadithi sakt është që transmiton Buhari dhe Muslim, ja u komlon juve dy sene. Mirë po, tash ti këtu, qëlimi është, qka është për qëlim tash me këtë hadith, këtu tash ti ka djetarët, kanë dhonë mendime, kanë dhonë sërime, unë nuk du mu hinë këtë, vishë me hasëru këtë hadith du të ligjerata, unë kam dhe një liber vishë për qëtë hadith, s'ka të shimë që Ehli Bejti pejgamberit e sëm që janë për qëllim Imam Aliu, Fatime, Zeheraja, Imam Hasani dhe Hyseni, Alehimus Selam, në ka njerëzit matë meqëm edhe matë dishëm që e kanë ditë rrugën e Muhammedit e Lesram mas mirti, tani shokët e tjerë. Mirë po, problemi është, edhe të shijat itë në asheri, problemi është të ashti që shqytu hadithet që i atribojnë, për shamull, Ehli Bejtit, shumë për ty në hadithet nuk janë vërteta. Ska dyshim që Imam Aliu ka qenë i drejtë. Edhe kon rruga tiu ka rruga pejgamberit alayhissalam. Mirë, po hadithet që neve na transmetohen deri te Imam Aliu, shumë pyty në për shembull iki dopta nuk i kit sakta. Tash kjo është meselë tjetër që duhet të mësuar. Ska dyshim edhe njëherë po them që Imam Aliu për shembull, Abdullah ibn Mesudi, as shumë sahabë tjerë kanë njerëzit më të dishëm në kohën e Muhamedit alayhissalam, edhe rruga aty na është rruga pejgamberit. Mirë, po tash ti problemin e kem na çysh me ditë që to hadithet që janë sakta. E tashti këtu, për që ta e në mëdhebet. Mëdhebet i në mënu me i ditë që të hadithet të latin sa këtë cilë. Mirë, bo më halal, hoq, se bash, ti, folklor. Lo, Adem, nuk ka dyshim, kërë, ti ve burë jenë shpitanë. Gruja jote dhe fmitë tu, viteje ma shumë marin, edhe ma shumë nin, se sa shokët e tu. Edhe është normale, unë e djallit tem, mas pari mi amësua fen, moralin, tani mas anej shokëve. Djali jam është gjaku jam. Nëse unë djalit tem, që Allahu në Kur'an, ajetet e para që kanë zbritë Muhammedit a.s. jenë, wa ndhir ashira të kel eqrabin. Mësë e mas pari familjen tonë të afër. Allahu e ka urnu që Muhammedin a.s. që mas pari më mësu familjen e vetë. Familja Muhammedin a.s. kanë qenë njerëzit më të afër me Muhammedin a.s. edhe më të dishen për rrugën e Zotit edhe Kur'anin edhe Sunetin. Është normale. Është normale. Ebu Bekri radiallahu anhu njëherë një ditë e ka po pejgamberin, Omerin një ditë tjetër, dhe më honë një në ru, një ditë po një ditë jo. Aliu konë gjithmonë me ta, e ka shëshru ditë e natë. Apo këpëtan një shpi u rritë me ta, edhe shka dyshim që Aliu konë maj dishëm, se Ebu Bekri e së Omeri, nuk ka dyshim, unë e kam një temë. Universaliteti imam Aliu dhe më honë dituni, ka pranojnë me hanefije, me shafije, me hanbelije, me kejtë dynjoja pranojnë që imam Aliu, u konë sahabia maj dishëm këtë pejgamberit alayhissalam. Ska pas njeri maj dishëm këtë pejgamberit se Imam Aliu. Nuk ka pas. A e që të të nërishe, unë nuk di ja ka argument. Unë ja kërkaj argumentin. Edhe, nuk ka. Problemi është hadithet që ja të riboni Imam Aliu të qëtua me sirja, cilat jenë sakta, cilat jenë dëpta. E të ashtë të lunë në rëllë kanari i shkencës hadithit. Pyetja jeme e është ihtihadi vërtet. Për ty edhe ne përfundoj, a janë shijat musliman? Hajde. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Me fol hapur. Pa fol për shijat, edhe pa fol për asnjë mëdhëb tjetër. Kush është musliman? Unë tash të them ty kush është musliman? Musliman, vëlla Adem, është çdo kush i cili e beson Allahun për Zot. Muhamedit alayhis salam për pejgamber, i beson me lajket, librat e shejta, ditën e gjykimit. Shijat, sunit, edhe havarizt, krejt sektet, që to pas kushtet e imanit i besojnë. Ai që i beson këto pas kushtet e imanit për mua është musliman. E kam lënë fe. Allahu thot Kur'an musliman që Allahu. Hoxhi dërua kërkoj kush fal namazin. Allah e dem, kush fal namazin? Kush i beson kushtet e Islamit edhe të imanit? Vllah e dem, kush i beson kushtet e imanit edhe të Islamit?
Ai është musliman. Cilat janë kushtet e imanit? Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Qitojnë kushtet e imanit. Wa bil qadari khairi wa sharri min Allah ta'ala. Kjo është çështje që çka është kaderi tani ajo në ligjet kozmologjike janë punët tona, kjo mesela e ron. E madhe e thellë. Mundën ligjërata me diskutuar. Kushtet e imanit edhe kushtet e islamit. Cilat janë kushtet e islamit? Shahadeti, namazi, zekati, agjërimi, haxhi, irshiat. A thonë shahadetin? Po. A le të falin namazin? Po. A shkojnë çabe? Po. A japin zekatin? Po. Gjenin Ramazanin? Po. I besojnë kushtet e imanit? Po. Mirë, e pse nuk janë po, musliman? Po, çe po tregoj. Po më hallon. Çka është Islami jashtë asaj na? Çe po po tregoj vëllo, tash ti ai njerëj se i kundërshton hasap të pejgamberit, si thu si quhet ai person? Po në pare, ta japa një shemull, ajet kuranor, që një ajet kuranor e ka kundërshtu një sahabit të i kamirit a.s. A ta shumë që shumë në ullë për mi thonë atë mes qënë musliman ata. Se kërë shonë e bubek, në osmonin, osmonin, omerin, a ishte edhe i mohon. A, tjetër, a, ta shte, a, te e paske qëlimin, mi shonë, te e paske qëlimin, nëse një person i shonë sahabt e ndërshën të i kamirit, ta shumë qëka është hukmi që tina. Pe i kamirit e.s. Sahinu Bukhariu thët, sibabu l-muslimi fiskun wa qitaluhu kufr. Shamja muslimonit është fisk, gjuna i madhë, nëse e shamë pa argument. Vrasja ti është kufr. Unë tyt po të apoj një pytje, ama gjuna i madhë të zoti është me shani musliman, a me mytë një musliman? Gati, me shajt e lëndon, me mytë e ky mytë një generacion. Pejgamberi alayhis salam po thot me shani musliman pa hak është fisk, gjuna i madh, me my të kufër. Gjuna shumë i madh. Allahu thot Kur'an wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'u jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban alima. Kush e mytni besimtar pa hak i tij xhehenami, kur të jetë bërë gjithmonë. Allahu është i dhunuar ta, e ka mallkuar dhe i ka përgatitur dënim dhimbshëm. Me mytë një besimtar për hako ma gjëna se sa mërdu qabën gur-gur, ka thonë pejgamberi a.s. Nëse mund është më shku në heret, e në qafë tonë nuk i ki gjakon e një mislimoni, nuk i ki dirë gjakon e një mislimoni pa fajshëm të jenë gjenet. Me mytë një mislimon e gjëna i maj malë në ftyrë to, kësë mas shirë këtë zotit, ka thonë pejgamberi a.s. Mirë, vrasë janë një mislimoni, ja ma gjëna i malë, a me shahë mislimonin. Unë e qëtash me të shati, ja ma gjëna maj malë, a me të mytë, me lëmë familjen e tonë pa babë, e pa burë. Në mytë, më vrasja e gjunaj maj madhë, mirë. E nëse vrasja e një sahabije, ose një mëslimoni, është gjunaj maj madhë, mirë, ka dhëmë ti mu, aj që i ka mytë sahabit, a është kafir asër? Aj, kafir është. Nëse thunë që vrasës i sahabijut është kafir, atër ti obligim, a automatikisht dhëtë me bo kafir Muavijen, sepse Muavija ka mytë sahabe, a marë i bënjësit. O, Muavija ka parë. Nëse... Vazhdo. Allah qëre, në momentin që ti thunë, vrasja e një sahabije është kufër, ti obligohesh me i bo kafira krejta ta sahab që i kanë mitë sahab në luftat që i kanë dohë në luftat e fitneve. Në momentin që thunë kështu atër ti e bo havarijq, havarijq që shtu kanë thonë. Ti i kja vetit autogol. Gjuna maj madhë është sharja, vrasja, për deri sa vrasja një sahabije, djetarët e hëllusënetit nuk e kanë botë të këfirë, vrasi i sahabijut nuk është konsideru kufër, shamja një sahabije pëse me konë kufër. Për që ata, na thomë, gjdo kush që e sham një sahabi pa hak, ka ju në gjënat madhë, mirë po kafir nuk mund është mi thonë se me sham një sahabijut si kur me të sham ty ose mu, që më ka sham, më ka ju në hak, është gjëna i madhë, mirë po me mytë, është gjëna dhe maj madhë. Kufri është me muhu Allahën, me muhu Kur'anin, me muhu shartët e Islamit. Njeri nuk bë kufrë me shah. Allahu me illa, për pas nëse i shahën kejtë sahabët, edhe ehli bejtin, edhe thunë kejtë sahabët e pejgamberit, kejtë, pa pareshtim, në konë kafira ti atëri të shah Islamin, se s'po metë kërkush mo. Për ndryshë me shah një sahabi, për shkak të ishtihadit, për shkak në dyshimi që ti e ke pasë, e ke mendu që jo koni kesë,
njetin i ke pasë të mirë, atëherë ti, Allah i shala të arsytat, du të me pasë problem sa i që hinë këtu ka hinë në deti du të me nëtu, du të me ditë në tohë. Ajo në shijet musliman? E, unë e thash, musliman të jënë gjdo kush i besan shartët e islamit edhe timonit. Nuk nëzirët për islamit as kush tjetër për pas nëse bënd kufër. Tash ti ma bënë e pytjen, a jën është kufër me shaa sahabt? Unë e thash, mi shaa sahabt nuk është kufër. Për pas nëse i shanë krejt sahabt ose e shanë për shambull ehli bejtin që pejgamberi e se më ka thonë kush i shanë ata është munafik. Këtë ashtë ti është me argument. Shërja tek sharja e disa pej sahabëve është një fakt. Për ndryshe nëse e shanë një sahabi me ijtihad ose me te uil, ti arsitu është inshallah të zoti, nëse e ki pas njetin e sinqeta, nëse e ki pas njetin vishë me pëhajgare me ta, ose vishë i kisha pa argument, atër ki bon gjënat madhe du të mu pëndu të zoti para se me vdek, sepse zoti nuk dhjet ata falë. Za, po ma halal pyjtjet nuk ka mo, halal të në roft, shumë fjalë mirë, në regull, halal të shpërblet me gjenet ferda u zlo, pyjtje në kom, të shëndesi me selam. Amin edhe juve, unë e i përshëndes ty, Adem, që i madhe këtë mundësi, në thjesht po ta që mu ju ka dru, se disa vlazë nuk njohi në klasin, ashtë ta mas shpine, përgojojnë unë e tonëve, halal ja u boj, Allah i na falë neve dhe ata gabojmë, përmisojmë vetë që shtojmë konë fëllim, po ka dalë tu pjek, tu mushmend, që thoi një fjallë, na jem gabushëm, ma i mirë për njerëzët që gabojnë është ai që pëndohat, unë fola shpejt, po ta shef shumë sende më thamë, unë do të foli me ty, isha Allah shihim në jere fitër këmë rrasë. Prejvat, inshallah. Ani, selam aleikum. Unë ju përshëndes të anëve, zotë ju rujtë, qofshin e mbrojtën e zotit, e selam aleikum, rahmetullahi wa barakatuh. Selam aleikum. Allah i në roftë. Nëse vlazët të dashur dinit islam, unë me kaqë të përfundoj, se edhe njëse ku me dolem punë, në 5 orën me njëz, ju përshëndes të gjithë dhe me selamun aleikum, bëma një halal të gjithë kush jeni këtu të pranirë, me selamun aleikum të gjithëve.